Anketat e fundit qendzore në opinion popularitetin dhe ndikimin e partive politike nuk mund të jenë njësi matëse për besueshmërinë e qytetarëve tek leadership i vendit. Kështu mendoj një pjesë e njohësve të rrethanave politike. Analisti politik Ismet Ramadani thotë se në përgjigjet e qytetarëve gjatë anketave publike varet më shumë momenti politik kur është realizuar anketa. Më pak është gabimi të institutet ose ke ata të cilët i bëjnë anketat për mënyrën ose metodologjinë e punës që e kanë, sa ambienti, dhe me thanë, ambienti i tensionuar politik, ndonjëherë pra nuk mund të meret shumë relevante për anketat, sepse qytetarët pra jetojnë në kushte dhe veprojnë kur ka varshmëri, ka friksime, ka kërcënime, ka kushtëzime. Për sociologën Ilija Shevskin, anketave jo gjithmonë duhet të besohet. Anketat mund të bëhen të manipulativë. Anketat në varësi prej shumë faktorëve mund të jenë manipuluese. Kryesisht ne themi, mendimi publik është si fushë e minuar, ku do të shkeni aty do të eksplodoj. Në këtë kontekst, gjërat dhe qëndrimet mund shpejt të ndryshojnë, në varësi prej vetë situatës dhe këtu nuk ka vend për besueshmëri. Ditave të fundit, Instituti Ndërkombëtar Republikan dhe disa agjenci tjera shpallën rezultatet e tyre në bazë të sondazheve mbi besueshmërinë e qytetarëve tek partitë politike. Sipas IRIT, qytetarët sugjerojnë se lideri aktual i VMRO-DPMNE-s, Nikola Gruevski, nuk duhet të rizgjedhet, ndërsa nga ana tjetër, sondazhi i Institutit Pavel Shatev tekson se VMRO-DPMNE-a ka besueshmëri prej 26% për dallim prej LSDM-s, e cila del me vetëm 10%. Ndërkaq, tek Partia Shqiptare, IRI nxjerr BDI-n me 6% mbështetje, PDSH-n me 3% dhe Lëvizjen Besa me 4% për krahjet e qytetarëve.